prokurorët vet apo i mbron janë marrë në mbrojtje apo jo? Çfarë po ndodh? Prokurorët u morën mbrojtje vetëm pasi kjo u bë publike. Pasi gjithë opinioni publiku informua se çfarë po ndodhi, prokurorët u morën mbrojtje. Konkretisht prokuroria Sfak u morën mbrojtje nga garda e Republikës. Po, nga garda e Republikës, ndërkohë që prokurori Lushnjës do të merret nga policia Lushnjës në mbrojtje përgjatë kësaj kohe. Pra është marr akoma ajo Lushnjës. Jo, është marr, aktualisht është marr mbrojtje. Domethënë thjesht proceduralisht mbrohet nga policia Lushnjës edhe familja, po. Edhe prokuroria edhe familja mbrohen nga policia, mbanë vëzhgim, ka patrullime afër. Por problemi është që kur them është pa mundur që ngjarje të shohim të shkëputura nga njëra tjetra, është fakti se nëse nga 90-a deri në 2010-ën gjithë jetën shoqërore në Shqipëri e mbizonte politika, sot jemi përballë një realiteti krejt tjetër. Spaku nga 2013-a dhe deri tani krimi ka marrë një peshë shumë të madhe. Mjafto të bësh rezumen e emisioneve tua për të kuptuar sa përqindjet e emisioneve ke për çështje që lidhen direkt me krimin dhe sa përqindjet e emisioneve ke për çështje që lidhen me politikën. Ne kemi prokuror që kërson, por kemi pas edhe prokuror që rezulton që kanë bashkëpunuar me element kriminal. Pothuajse në çdo operacion policor, në çdo operacion që është zhvilluar nga SPAK-u dhe nga partnerët ndërkombëtar, përveç politikanëve të dalin dhe drejtues të lartë policisë shtetit të përfshirë në marrëdhënie me grupe kriminale. Pra është e pamundur që t'i shohim të ndara nga njëra tjetra. Gjykimin tim, aktualisht barra e SPAK është jashtëzakonisht e madhe për periudhën për cilin po flasim. Pasi ka dosje që lidhen direkt me aktivitetin kriminal në Shqipëri, ka dosje që lidhen me nivelin e korrupsionit që ka depërtuar pothuajse në çdo qelizë të institucioneve publike dhe është një numër jashtëzakonshëm dosjesh që vijnë nga grupe kriminale që operojnë jashtë vendit, pra materiale që vijnë nga partnerë ndërkombëtar. Kanë shkuar deri në Amerikën Latine, pra kemi Amerikën Latine, kemi SBA-t, kemi Anglinë, Belgjikën, Italinë dhe këto vende të fshinje po rreth. Edhe dosja që po flasim, dy vrasje janë në Greqi, që automatikisht prokurorët e SPAK dhe prokurorët e dosjes do kenë bashkëpunim dhe shkëmbim letër porosish me autoritetet greke për rrethanat e vrasjes së dy personave që mendohet që janë kryer nga ky grup kriminal. Ti e përmendë Elkir pak më parë avokatin Doga, Adriatik Doga. Në fakt, deklarimi i tij ka habitur jo pak